Menaxhimi i pandemisë dhe procesi i rindërtimit do të jenë dy prioritetet e buxhetit për vitin e ardhshëm. Ministria e Ekonomisë dhe Financave Anila Dena gjatë prezantimit të projekt buxhetit në konferencën e kryetarëve u shpreh se vetëm për të përballuar situatën e krijuar nga COVID-19 janë akorduar 6 miliard lek, pa përfshirë këtu rritjen e pagës për bluzat e bardha. Ndërkohë, për rindërtimin janë planifikuar në total 29 miliard lek. Buxheti i rindërtimit do të mundësoj 3470 banesa individuale, 4646 banesa kolektive, 145 objekte arsimore, si dhe gjithë infrastrukturën shoqëruese të nevojshme për vënien në funksionim të plotë të tyre. Së dyti, përballimi i situatës së shkaktuar nga COVID-19. Për vitin 2021, kostojat totale e prioriteteve për përballimin e pandemisë COVID-19 do të financohet nga buxheti i shtetit dhe është në vlerën e 6 miliard lekë. Përfshihet dhe kosto e parashikuar për vaksinën anti-Covid dhe do të garantojë një menaxhim sa më të mirë dhe efikas të pandemisë COVID-19. Pensionistët do të përfitojnë vetëm indeksim të pensionave gjatë vitit të ardhshëm, ndërsa rritje paga shpritet të përfitojnë vetëm bluzat e bardha dhe mësuesit. Skema e sigurimeve shoqërore për vitin 2021 parashikohet në masën e 144.6 miliard lekë ose 8.6% e produktit të brendshëm bruto. Nga ky fond, për indeksimin e pensioneve është parashikuar vlera prej 2.4 miliard lekë. Fondi për kompensimin në vlerë të pronarëve parashikohet në total në masën e 3 miliard lekë ose 0.2% e produktit të brendshëm bruto. Shpenzimet e tjera sociale përfshin shpenzimet për pagesën e papunësisë që pritet të shkojnë në nivelin e 800 milion lekë. Investimet për vitin e ardhshëm sipas Dena janë të përqendruara në rritjen e sigurisë rrugore, ndërsa projekte të reja pritet që të jenë tuneli Llogaraz dhe rruga Milot-Balldre. Rritja e sigurisë rrugore në të gjitha akset kombëtare ku ulja e numrit të aksidenteve është prioritet dhe numri i pikave të zeza me 25% sipas strategjisë kombëtare të transportit. Kompletimi i rrugës së Arbrit dhe startimi i projektit të ndërtimit të tunelit të Llogaraz. Avancimi i punimeve në segmentet rrugore, Tardiq Gjelvin, bypass Shkodër, bypass të Penen dhe një pjesë e mirë e Onazës së Tiranës. Parashikimi për rritjen ekonomike për vitin e ardhshëm pritet të jetë 5.5%, ndërsa për këtë vit kurrja ekonomike sipas qeverisë parashikohet mbi 6%.